Një vitaminë që bën çudi, po pak përmendet nga mjekët dhe nga mjekësia në përgjithësi. Ja çfarë thonë njerëzit që e kanë përdorur për një kohë të gjatë. Kjo vitaminë u ka ndryshuar jetën. Magnesium glikinat ka qenë një shpëtim. Kam qenë duke marrë 50 mg Zoloft për ankth për vite me radhë dhe kohët e fundit fillova të kem sulme paniku gjatë natës. Nuk mund të flija dhe jeta ishte një mankth. Thjesht duke pritur sulmin e radhës të ankthit. Fillova të marr magnesium glikinat një herë në mëngjes dhe një herë para gjumit dhe sulmet e panikut praktikisht janë zhdukur. Më në fund mund të fle. Një tjetër thot: kam vuajtur nga pagjumësia dhe ankthi, dhimbje të muskujve, disponim të keq, pasi menstruacionet u kthyen pas lindjes së parë. Magnezi e ka ndryshuar këtë pothuajse plotësisht. Deri tani kanë kaluar 8 muaj suksesi dhe nuk kam plane ta ndaloj. Magnezi është një mineral jetësor për trupin e njeriut, i cili luan një rol kyç në më shumë se 300 reaksione biokimike brenda organizmit. Ai është i domosdoshëm për funksionimin normal të muskujve dhe nervave, mbështet shëndetin e zemrës, forcon kockat, stabilizon sheqerin në gjak dhe ndihmon në prodhimin e energjisë. Megjithatë, mungesa e magnesiumit është një problem i zakonshëm në shoqëri, sidomos për shkak të dietave të varfra, stresit dhe sëmundjeve të ndryshme. Ky artikull do të shqyrtojë magnesiumin në përgjithësi, format e tij të ndryshme dhe përfitimet unike të magnesium glikinatit. Çfarë është magnezi? Magnezi është një element kimik me simbolin Mg dhe numrin atomik 12. Ai është pjesë e shumë mineraleve në natyrë dhe është i pranishëm në tokë, ujë, ushqime dhe organizmin e njeriut. Në trupin tonë, magnezi gjendet kryesisht në kocka, rreth 60%, ndërsa pjesa tjetër ndodhet në muskuj, indet e buta dhe gjakun. Ky mineral është i domosdoshëm për shumë funksione jetësore të tilla si mbështetja e funksionit nervor dhe muskulor. Magnezi ndihmon në transmetimin e impulseve nervore dhe në kontraktimin normal të muskujve. Ruajtja e shëndetit të zemrës. Ai kontribuon në rregullimin e ritmit të zemrës dhe tensionit të gjakut. Formimi i kockave. Magnezi është i nevojshëm për mineralizimin dhe forcimin e kockave. Prodhimi i energjisë. Ai ndihmon në metabolizmin e karbohidrateve dhe yndyrnave të prodhuar energji. Mbështetja e sistemit imunitar. Magnezi ndihmon trupin të luftojë inflamacionin dhe të mbajë funksionin imun normal. Historia e magnesiumit. Magnesiu u zbulua për herë të parë në vitin 1755 nga kimisti Joseph Black. Ai u përdor fillimisht në formën e magnesium oksid dhe u përdor për trajtime të ndryshme mjekësore në shekullin e 19. Në kulturat e lashta, burime natyrale të magnesiumit si kriprat e magnezit përdorishin për probleme të tretjes, lodhjes dhe dhimbjeve muskulore. Sot magnezi është pjesë e dietave të përditshme dhe suplementeve, duke luajtur një rol të rëndësishëm në shëndetin e përgjithshëm. Si ndahet magnezi? Magnezi mund të merret nga ushqimi dhe suplementet. Ai ndodhet në forma të ndryshme kimike dhe secila formë ka veçoritë dhe përfitimet e veta. Disa nga format më të zakonshme të magnezit përfshin: magnesium oksid, një nga format më të zakonshme dhe më të lira. Ka përqindje të lartë magnesiumi për gram, por absorbohet më pak në trup. Përdoret shpesh për trajtimin e kapsllëkut dhe aciditetit të stomakut. Magnesium citrat, një formë e absorbuar nga trupi, ndihmon në rritjen e niveleve të magnesiumit dhe shpesh përdoret për lehtësimin e kapsllëkut. Magnesium malat, kombinon magnesiumin me acidin malik, eficient për energjinë dhe dhimbjen e muskujve. Shumë përdoret nga sportistët dhe personat me lodhje kronike. Magnesium sulfat, krip epsom, përdoret kryesisht për banja relaksuese dhe lehtësimin e dhimbjeve muskulore. Merret dhe në formë orale, por jo gjithmonë është forma më e mirë për të rritur magnezin në trup. Magnesium glikinat, kombinon magnesiumin me glicinën, një aminoacid qetësueshëm. Ka një absorbim të lartë dhe tolerancë të mirë për stomakun. Nuk shkakton diarre dhe është ideal për përdorim afatgjatë. Pse magnesium glikinat është forma më e mirë? Magnesium glikinat ka disa avantazhe që e bëjnë atë superior ndaj formave të tjera. Absorbimi i lartë,
Trupi e përthith shumë më lehtë këtë formë duke siguruar nivele optimale të magneziumit në gjak dhe qeliza. Tolerancë gastrointestinale. Nuk irriton stomakun, ndryshe nga forma të tjera që mund të shkaktojnë diare. Redukton stresin dhe përmirëson gjumin. Lidhja me glicinën ofron efekt qetësues në sistemin nervor. Përmirëson shëndetin e zemrës dhe muskujve. Ndihmon në relaksimin e muskujve dhe enëve të gjakut. Shëndeti i kockave. Kontribuon në mineralizimin dhe forcimin e kockave. Mbështetje për sistemin imun. Ndihmon në luftën kundër inflamacionit dhe infeksioneve. Përfitimet e magnezium glikinatit në detaje. Shëndeti muskulor dhe reduktimi i dhimbjeve. Magneziumi ndihmon muskujt të relaksohen pas kontraktimeve dhe aktivitetit fizik. Studimet tregojnë se magneziumi glikinat dhe efektiv është efektiv në zvogëlimin e dhimbjeve muskulore dhe spazmave, veçanërisht tek sportistët dhe njerëzit me tension muskulor kronik. Përmirësimi i gjumit dhe menaxhimi i stresit. Glicina, aminoacidi që lidhet me magneziumin në këtë formë, vepron si shqetësues natyral. Marrja e magnezium glikinatit mund të ndihmojë në rregullimin e ciklit të gjumit, uljen e ankthit dhe stresit dhe përmirësimin e humorit të përgjithshëm. Shëndeti i zemrës dhe presioni i gjakut. Magneziumi ndihmon në rregullimin e ritmit të zemrës dhe presionit të gjakut. Studimet tregojnë se suplementimi me magnezium glikinat mund të përmirësojë funksionin kardiovaskular dhe të ulë rrezikun e problemeve të zemrës. Metabolizmi energjetik dhe produktivitet. Magneziumi është pjesë e reaksioneve që shndërrojnë ushqimin në energji. Përdorimi i magnezium glikinatit mund të ndihmojë në reduktimin e lodhjes, rritjen e energjisë dhe përmirësimin e performancës fizike dhe mendore. Shëndeti i kockave dhe parandalimi i osteoporozës. Ky mineral është thelbësor për mineralizimin e kockave. Marrja e magnezium glikinatit ndihmon në forcimin e kockave dhe dhëmbëve, duke kontribuar në parandalimin e osteoporozës, sidomos tek personat mbi moshën 50 vjeç. Studime shkencore mbi magnezium glikinat. Një studim i botuar në Journal of the American College of Nutrition tregoi se magnezium glikinat ka absorbim më të mirë krahasuar me formën okside dhe citrat të magneziumit. Studime të tjera tregojnë se suplementimi dhe me magnezium glikinat përmirëson cilësinë e gjumit dhe redukton nivelet e ankthit tek personat me stres kronik. Studimet mbi shëndetin e zemrës tregojnë se marrja e magnezium glikinatit ndihmon në uljen e presionit të gjakut dhe mbështet funksionin kardiovaskular. Si të merrni magnezium glikinat? Doza e rekomanduar, zakonisht 200 deri në 400 magnezium elementar në ditë. Mënyra e marrjes në formë kapsule ose tablete, gjatë ose pas ushqimit. Këshilla praktike. Shumë njerëz preferojnë ta marrin në mbrëmje për efekt qetësues dhe për të përmirësuar gjumin. Ushqimet e pasura me magnezium. Përveç suplementeve, është e rëndësishme të përfshini ushqime të pasura me magnezium në dietën tuaj si fara dhe bajame, spinaqi dhe perime me gjethe të gjelbër, fasule dhe thjerza, trithra të plot, banane dhe avokado. Kjo ndihmon trupit të mbajë nivelet të më shëndetshme të magneziumit dhe përmirëson efektivitetin e suplementit. Magnezi është një mineral jetësor që ndihmon në funksionimin optimal të trupit. Ai luan rol të rëndësishëm në shëndetin e muskujve, nervave, zemrës dhe kockave, si dhe në prodhimin e energjisë. Nga format e ndryshme të magneziumit, magnezium glikinat është më i rekomanduar për absorbim të lartë, tolerancë të mirë dhe shumë përfitime për shëndetin fizik dhe mendor. Marrja e tij e rregullt mund të përmirësojë cilësinë e gjumit, të reduktojë stresin, të mbështesë shëndetin e zemrës, të përforcojë kockat, duke e bërë atë një zgjedhje ideale për mbajtjen e niveleve optimale të magneziumit dhe për një shëndet të mirë. Për çdo përdorim të vitaminave apo të çfarëdo lloj barneve, konsultohuni me mjekun tuaj.